Unë dua t'i jap merit absolute drejtësisë rumune për marrjen e vendimit të duhur sot. Ne jemi njerëz shumë të pafajshëm dhe me kalimin e kohës të gjithë do ta shohin këtë dhe ne jemi shumë të emocionuar për të përfunduar këtë proces gjyqësor që këtu e tutje. Pas një seancë gjyqësore që zgjati një orë, gjyqtarët vendosën që të dy vëllezërit, Andrew dhe Tristan Tate, do të lirohen me njëherë nga para burgimi. Megjithatë, kjo nuk nënkupton fundin e të lashave të tyre ligjore. Gjykata vendosi që ata të arrestohen sërish pas përfundimit të gjyqit në Rumani. Me sa dim, hetimi ishte mbyllur tashmë. Nuk e dim nëse ky hetim është rihapur, nëse ka ndonjë provë të re të paraqitur nga autoritetet. Pak para mesnatës, policia trokiti në derën e dy vëllezërve. Të dy ata u shoqëruan në prokurori ku u njoftuan për akuzat e gritura ndaj tyre, vepra seksuale dhe shfrytëzim të njerëzve në territorin e Mbretërisë së Bashkuar. Menjëherë pas kësaj, të dy u arrestuan dhe kaluan pjesën tjetër të natës në burg. Andrew, are you ready to go back to London? Why do you think they reopened the case? Në sallën e gjyqit, Andrew dhe Tristan Tate pretenduan se duan të qëndrojnë në Rumani dhe kjo për të vërtetuar pafajsinë e tyre në çështjen e ngritur tashmë kundër tyre nga hetuesit rumun. Ata thanë gjithashtu se pasi të përfundoj shtegu këtu në Rumani, ata do të rezervojnë një fluturim dhe do të shkojnë në Mbretërinë e Bashkuar për të luftuar akuzat e ngritura atje. Është shumë qesharake sepse i kam kërkuar gjykatave rumune të shkoj vetë në Mbretërinë e Bashkuar. Kam pyetur 5 herë dhe jam refuzuar, kështu që tani duhet të shkoj në shtëpi, është një lajm fantastik. Unë thash jo, dua të qëndroj këtu dhe do përballem me drejtësinë. Avokatët e Andrew dhe Tristan Tate pretendojnë se krimet në fjalë janë kryer mbi 10 vjet më parë dhe argumentuan se urdhëra arrestet duhet të hiqen.